që ndiqni me media këtë mbledhje të grupit parlamentar të opozitës. Së pari, duhet të përshëndes dhe njëherë ata 10.000 qytetarë që të premten e kaluar me pjesëmarrjen e tyre në kryengritjen paqësore u bën zëri i shqiptarëve në Shqipëri, në Europë dhe në botë. Një përshëndetje të veçantë kam për herojt e kësaj proteste, të cilët sot ndodhen në burgjet e narkodiktaturës dhe i garantoj ata se burgosja e tyre politike do kthehet në një ndërshkim të pa diskutueshëm ndaj regjimit të Edi Ramës. I përgëzoj për qëndrimin burror të pathyeshëm në qelit e narkoshtetit dhe ju shpreh edhe mirënjohjen dhe solidaritetin ton të plot. Unë gjithashtu shpreh revoltën më të madhe, denoncimin më të ashpër për sulmin brutal që u bë ndaj deputetëve tanë në protestën e 17 prillit. Sulm i planifikuar, sulm i organizuar, në të cilin u përdorën ndaj deputetëve dhe protestuesve të gjitha mjetet e dhunës, granata, spraj ariu, spraj toksik, plumba gome, pompa ujë dhe shishe molotov. Goditja e deputetëve të cilët janë një faktor madhor në garantimin e karakterit paqësor të kryengritjes sonë, përbën aktin më primitiv të Edi Ramës ndaj kundërshtarëve politik. Frigacak dhe i pa burr. Gjanë bandit me uniform për të goditur deputet dhe opozitës. Të gjitha këto janë një detyrim i ri madhor i yni për të vazhduar protestat fuqishme, për të vazhduar kryengritjen tonë paqësore. Të dashur miq, sot ata që guxojnë të ngrihen për dinjitet, të ngrihen kundër këtij regjimi, mbrojnë jo vetëm idealet e tyre, por mbrojnë dinjitetin dhe idealet demokratike të çdo shqiptari. Dhe duhet pranojmë se në kushtet aktuale, kur ndonjëherë historinë e këtij vendi protesta
nuk ka qenë, kryengritja nuk është më domosdoshme dhe më jetike për vendin. Edi Rama mendoi se mbylli aferat që shkoj 1.2 miliard të tij me Lubi Ballukun. Dhe vërteta është, duhet pranoj, pas 3 muajsh, ai i mbylli dyert përfundimisht organit të akuzës. Dhe e mbylli dosjen e tij me Ballukun. Kjo është e pamohueshme. E mbylli me prokurorët. E mbylli edhe pavarësisht se një seri vendesh të Bashkimit Evropian kërkuan që prokuroria e vendit të mos pengoj në funksionimin e saj. Kështu që sot ai mendon dhe ndjehet me i fortë se kur, bazuar në aktet antikushtetuese kriminale që ka ndërmarrë. Ndaj dhe sot është më domosdoshme se kur protesta jonë. Ndaj dhe sot betejë jonë është më etike se kur për këtë vend. Në ndërgjegjen çdo shqiptari duhet të jetë e qartë thellë se rruga e vetme për të ndaluar këtë të keqe të madhe është protesta. Edhe njëherë, Edi Rama e nxori veten mbi ligjin. Nuk pyet ma për kushtetut, nuk pyet ma për drejtësi, nuk pyet ma as për partner të ndërkombëtar, ose të themi nuk pyet për ata të cilët kërkojnë që në Shqipëri të funksionojë shteti ligjor, të funksionojë kushtetuta, të garantohet barazia para ligjit. Për këta ai nuk pyet ma. Atëherë çfarë do bëjmë ne në këto rrethana, në këto kushte? Ne do ngrihemi edhe më fuqishëm. Ky është misioni ynë. Dhe ky mision sot është më i rëndësishëm se sa ç'ishte dje, se sa ç'ishte para dje, se në çdo kohë. Nuk mund të mbyll ai. Nuk mund të mbyll, kurse si. Aferat të cilat ju kanë kushtu, ju kushtojnë miliarda qytetarëve shqiptarë. Ndaj dhe qytetarë dhe qytetare. Të përgatitemi për kryengritjen e radhës më të fuqishme që ka njohur Shqipëria, por t'i treguar kësa kreu të organizacës kriminale, se kur nuk pajtohemi ne me këtë vërmëtari. Duhet të ngrihemi në emër edhe të gjitha atyre shqiptarëve që nuk ngrihen dot. Në Afrika. Kështu është, historinë e bëjnë guximtarët. Kjo është e vërteta, në të gjitha rastet. Ndaj dhe kryengritja tjetër duhet jetë me fuqishmja që ka njohur Shqipëria. Kjo duhet jetë përgjigja jonë. Ndaj dhunës shtazore që përdori Edi Rama me 17 prill. Kjo duhet jetë përgjigja jonë e vetme.
ndaj aktit ti antikushtetues. Ndaj burojës që krijoi ai për vjedhjet e tij dhe të anturazhit të tij. Ne nuk mund pajtohemi kur. Ndaj dhe pas saj mbledhje, fillojmë përgatitjet për protestën e ardhshme, datën e cilës do e shpallim shumë shpejt. Nuk kemi të ndalur, nuk na mposh dot kurrë, as kërkush. Por jo vetëm kaq, jo vetëm këto. Asnjëherë nga 91 gjerësot nuk ka qenë më në rrezik e ardhmja e vendit në kuptimin aq sa është integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Duhet falënderoj përzemërsisht të gjitha ato vende të cilat nuk u pajtuan me aktin antikushtetues. Me mburojnë që krijoi Edi Rama për vete dhe Lumi Ballukun. Por qëndruan në interesin më të mirë të qytetarëve shqiptar. Qëndruan sepse Shqipëria, pa luftën kundër korrupsionit dhe pa funksionimin e shtetit ligjor nuk ka të ardhme. Mirënjohje për ta. Tani, në këtë rast, deklaroj këtu, edhe njëherë dhe konfirmoj, se kjo forcë politike dhe ky grup parlamentar, objektiv më madhor të projektit për Shqipërinë ka integrimin e saj në Bashkimin Evropian. Partia Demokratike ka qenë lokomotive këtij procesi, që në vitet e para në vazhdim. Por, në këtë moment, duhet të sqaroj se jemi dhe do jemi për një proces të bazuar në merit dhe jo kur për një proces të bazuar në lobim korruptiv. Procesi bazuar në merit është procesi që jetëson në Shqipëri normat, standardet, kriteret, të drejtat që gëzojnë qytetarët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. E vërteta është një tërësi normash, ligjesh, standardesh të cilat i bëjnë qytetarët shqiptar më të lirë, më të sigurt dhe më të mkëmbur. Ndaj dhe ne qëndrojmë të palkundur në mbështetjet e një procesi që bazohet në merit. Por ne dënojmë me forcën më të madhe praktikën lobiste mafioze të Edi Ramës në procesin e integrimit. Hermetizmin e turpshëm, sikur ky është një proces i tij, familjes tij dhe banditëve rreth tij, dhe jo qytetarëve shqiptar. Për ta shpjeguar më qartë, u them qytetarëve ta dinë se nga fillimi i muajit mars deri sot, për procesin e integrimit të Shqipërisë
janë organizuar në Bruksel një seri takimesh dhe mbledhjesh. Një seri takimesh dhe mbledhjesh. Të gjitha të mbajtura fshehuras nga qeveria ndonë se përfaqësuesi i saj ka qenë aty. Të gjitha të mbajtura fshehur ndaj opozitës, të mbajtura fshehura ndaj qytetarëve. Në të gjitha, pa përjashtim, është debatuar gjithësisht për shkarën e rënd mbrapa, për aferën Balluku, Akshi dhe aferat të tjera. Kjo është e vërteta. Në të gjitha këto takime, nuk është arritur ujdia apo konsensusi që të kaloj raporti i barë, një raport i ndërmjem, jo përfundimtar, largës që një përfundimtar, por një raport i ndërmjem i vlerësimit të atyre që quhen themelore në proces. Jo, po këto nuk mund të thuhen shqiptarve. Nuk mund të thuhen, u mbahen sekret. Pa çka se ka të bëj direkt me ta. Shqiptarve nuk u thuhet se në 16 gjertani të ati institucioni që vlerëson pikërisht e raport, kërkesat ndaj Shqipërisë kanë ardhur në rritje dhe nuk është votuar, nuk është rënë dakord të votohet. Raporti që u votua për Malin e Zi që në fillim të marsit, të dyja ishin në tjetën të mbledhje. Shqiptarëve u fshihet nga qeveria dhe lobistët e saj të korruptuar. Fakti se vendet anëtare kundërshtuese të votimit raportit erdhen gjithnjë duke u shtuar. Shqiptarëve ju fshihet fakti se që përbën një zhvillim pozitiv për mua, presidenca ndryshoi raportin dhe kërkesat, pikrisht për të përshtatur me kërkesat që paraqiten vendet anëtare ndaj Shqipërisë. Po, u ndryshua raporti, këto u fshihen nga Edi Rama dhe lobistët korruptiv të tij. Shqiptarëve u fshihet fakti se sot me kalendar ishte përcaktuar konferenca ndërqeveritare, e cila nuk u mbajt. Nuk u mbajt. Dhe shqetësimi i lobistëve të korruptuar nuk është se shqiptarët nuk dinë asgjë për këto, por përkundrazi se nuk duhet të dinë për këto, sepse do të sulmojnë Edi Ramën. Unë u bëj thirrje vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. I bëj thirrje Komisionit Evropian dhe Presidencës. Të marrin çdo mas që procesi i integrimit të jetë një proces transparent për shqiptarët. Shqiptarët meritojnë transparencë dhe vetëm transparencë. Për hir të zëvërtetës që ta dinë shqiptarët, qeverit për rreth e Maqedonisë apo e Greqisë
publikojnë, më falje Greqisë, e Serbisë, publikojnë, fill mrapa, të gjitha zhvillimet që ndodhin në Bruksel për vendet e tyre, nuk i fshehin. Por dhe lobistët e korruptuar nuk kanë prekupimin e madh se mos po keq përdoren, nuk është problem se shkelmohen normat e gjitha, po se mos po keq përdoren kundër krye korruptorit e Dirama, kreut organizacë kriminale. Ne jemi këtu për transparencë. Ne si opozitë qëndrojmë të palkundur, absolutisht, në objektivin tonë në integrim në Shqipërisë Bashkimin Evropian. Por ne theksojmë dhe njëherë, edhe do insistojmë, dhe zërin tonë do të angrem në të gjitha instancat, qoftë në vendet anëtare, qoftë në prezidencë dhe komision dhe kudo, dhe në parlament, ky do të jetë një proces transparent, i bazuar në merit dhe jo lobim korruptiv. I bazuar në merit. Nuk meritojnë shqiptarët këte. Shqiptarët edhe unë i bëj thirrje Komisionit Evropian të vendosë si kusht bashkëpunimin e Shqipërisë me prokurorinë publike europiane. Si një kusht i domosdoshëm për transparencën e përdorimit të parave të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Unë e di se ajo prokurori funksionon për vendet anëtare, por mendoj se në rastet të tilla ku prokuroria e vendit bllokohet, është e domosdoshme që të paktën për fondet e Bashkimit Evropian Shqipëria të jetë e detyruar të ketë për t'i dhënë akses të plot prokurorisë publike europiane. Heton njëri në Shqipëri skandalin Mogherini? Jo. 4 herë më i madh se i Bryshës. Mikesha e Edi Rams, lobistja e Edi Rams. Dhe gjëra të tjera plot. Ndaj dhe unala në këtë, sepse asnjëkush nuk ka të drejtë të fshesh shqiptarëve një proces që do të jetë transparent në çdo hap të tij. 2 ditë më parë është bërë mbledhja tjetër. Është sjell raport i ri. Janë shtuar ndjeshëm kërkesat për Shqipërinë. Shqiptarët s'din asgjë. Nuk shkon kjo. Pse? Sepse qeveria shqiptare i fshe. I fshe 1 herë, i fshe 2 herë, i fshe 3 herë. Po unë gjykoj se përfaqësia e Bashkimit Evropian në Tiranë nuk duhet pajtohet me këtë fshehtësi dhe këtë fshehje. Duhet të informoj. Duhet të dalë jashtëkimisë që ka për këtë apo atë person. Interesat e shqiptarëve është të informohen plotësisht për procesin. Përndryshe, siç jeni dishmitar, për masat e aferave korruptive të qeverisë bëhen çdo ditë më të mëdha. Ju e ndëgjuat. Dhe duhet falënderoj me përzemërsi gazetarët investigativ. Gazetarët, çfarë gjetën? Gjetën që aeroporti i Vlorës është identik me djegësin e Tiranës. Në kuptimin, është firmosur kontrata pa ekzistuar sipërmarrja. Është firmosur kontrata në prill në një kohë kur sipërmarrja është krijuar në maj.
Dhe kjo me direktiv dhe firmë të Edi Ramës dhe Lubi Ballukut. E kuptoni? Pra, është firmosur kontrata me kompanit e ndërtimit e të projektimit tjerë në radhë në prill, ndërkohë që kompania fituese e Gars është themeluar në maj, është regjistruar dhe themeluar në maj. Imagjinoni çfarë gare ka patur. Imagjinoni çfarë gare ka patur. Por çfarë janë aty? E ka dhe ajo një gjithë ngjashme me djegësin e Tiranës. Fatalisht të ngjashme. 130 milion janë paratë e vjedhura në djegësin e Tiranës, 130 milion janë paratë e vjedhura në aeroportin e Vlorës. Si? Po. Çdo vit, sipas kontratës, koncesionarit do t'i paguën nga taksat e shqiptarëve 10 milion euro për 13 vite rresht biletat e mungura. Por nuk ka toka hora si këta që të vjedhin popullin e tyre në këtë mënyrë. Biletat e mungura. Firmosin tani 10 milion euro në vit do më thënë, aeroporti që është kontraktuar për 120 apo 110 milion euro, do të shfrytëzohej nga koncesionari për 35 vite, do mirë të parate të gjithë biletave përveç 10 milion shtesë nga qeveria, kush janë këto? Prandaj ndodh kjo që është Shqipëriu. Prandaj ndodh kjo që shohin shqiptarët, që njëherë del ai vllau i Taulantit, si quhet, ai si me baskëtonu Taulantin, ai Valon Ademi, tonim. Një kapin Bexhet, çfarë është ajo? Çfarë është? Aty është gjithçka. Se Edi Rama, Lubi Balluku, Taulant Balla duhen të marrin 130 milion euro që kanë firmosur në mënyrën më kriminale, më korruptive. Po si mund t'i do japish 10 milion euro në vit t'i ati për biletat mungura? Po s'vogloj aeroportin. Dhe kjo ka ndodhë. Ky, Damian Gjiknuri, e kuptoni vetë ju se s'do t'jam përmendas emrin ati, Damian Gjiknuri dhe Arben Ahmeta i kanë thonë, jo, aeroportit ndërtohet me 30 milion, edhe të shtohet me shtimin e punës, të shtohet kapaciteti. Këta jo, me i madhin Balkan dilte Lubia, e keni parasysh apo jo? Me i madhin Balkan, thoshte, në Vlorë, që bën Vlorën me Aleksandri si Enver Hoxha, se edhe Enver Hoxha, thoshte, do t'a bëj Aleksandri, thoshte. Po këta vjedhin. Këta vjedhin 100 fishin e Enver Hoxhës, të themi atë që është. A i kishte pa tjetër problem, po të marrish të shpenzimet e ti, jo të ti, po të gjithë byros politike në 45 vite nuk bëhen as gjysmë e vjedhjet Lubi Ballukut. Do t'a bëj Aleksandri Idhër, edhe këta aeroporti më i madh është në Ballkan. Në Ballkan më i madh. Sepse me duheshin 10 milion euro në vit. Dhe tani gjyqjet tani. Tani në gjyq. Skapi një anë, gjykata në anë tjetër, Taulanti njërë në anë, Rama në anë tjetër, Lubia në anë tjetër. Urdhë kush janë? Urdhoni atër çfarë duhet bëjmë qytetarë? Do të pranojmë të vidhemi në këtë mënyrë, të poshtrojmë këtë mënyrë, apo do ngrihemi? Urdhoni çfarë ndodh? Pas kaq muajsh,
u kujtuan se duhej bërë sekuestrimi i pronave të Ergysa-Gasit dhe të grupit kriminal. Dhe do më fani, po unë duhet lexoj sa gjëra këtu. Duhet lexoj për shqiptarët, për qytetarët shqiptar. Se është shumë e rëndësishme të mësojnë pak për pasurinë e të gjores Mirlinda Kaçanaj, e cila, sipas avokatit të saj Edi Rama, as makinë nuk ka dhe as nuk din t'i japë, i jep të shoferi për te, dhe se jeton diku në një apartament me qera. Sipas hetimit para praksës është përfundimtar, rezulton se Mirlinda apo prestenomi i lindës së Surrelit ka apartament në rrugën Dervishima kati 8, ka apartament, ka pasurin në rrugën e Kavajs 73 metër katror tjetër apartament, ka në Qerret vil, një tjetër s'po e gjenë se kujt është ajo e palasit, ka dhe një ullishte, 1500 metër katror, ka dhe autovetur, se nuk ishte as vetur, thoshte Rama, për te, ishte gjora jo. Ka autovetur, po këte duke e ka dhuru Rama, e ka dhurat nga Rama këte autovetur, pra nëjë s'ka, e qurë, në shku e ditaj që s'ka. Pra, modeli Tiguan, ka llogari bankare në BKT, dhe një seri llogarish bankare në OTP Bank. Kjo është o dashur pensionist, o dashur qytetar e varfra e Edi Ramës, e gjora. Tani, duhet të ndëgjoni pak edhe listën e pasurive të Edi Ramës, apo prestonomes Edi Ramës Ergysa-Gasit. 26.690 metër katror pyll, me një ndërtesë 326 metër katror në Petrel Tiranë. Pyll me sipërfaqe 5.288 metër katror, ndërtesa 182 metër katror me vendodhje Petrel Tiranë. Pyll me sipërfaqe 5.288 metër nga kjo ndërtesë, një katëshe e thamë. Pasuri e llojit pyll me sipërfaqe 8.959 metër katror dhe ndërtesë me sipërfaqe 568 metër katror në qehajt të Petrel. Pasuri e llojit pyll me sipërfaqe 8.260 metër katror, ka vila, ka shpërdara, kjo është, do për merë pyll në të vila për vete si. Pasuri e llojit trull 4.000 me sipërfaqe 406 metër katror me ndërtesë në Lundër. Pasuri e llojit ar 10.300 metër katror. Me vendodhje në zonën kadastrale 8.518 dhe sipërfaqe
400 metër katror banes, pasuri e llojit ndërtes me vendosje në zonën kadastrale 8518 me sipërfaqe totale 165 metër katror. Pasuri e llojit, apartament Durrës. Pasuri e llojit, garazh Tiranë, apartament Tiranë, apartament Tiranë, apartament Tiranë, garazh, shikonin në punësit, funksionarët e Edi Ramës qytetarë. Prisni, garazh, pasuri llojit trull, apartament, garazh, apartament, garazh, pasuri e llojit trull në ndërtesë Gjilek, Vlorë, automjet Land Rover Defender 2023, subjekti EAS, llogari bankare në OTP, Credence dhe BKT. Tani, këto janë pra pasurit, një pjesë e pasurive, se këtu s'kan fut fabrikën e duhanit të blerë për e ti, e shumë gjëra tjera i kanë kursye, Tergy Sagasit, i cili me datën 19 prill shëtiste i shoqëruar nga 2 makina policie, jo nga një. Dhe pasurit e ti konfiskohen 3-4 muaj, ky vet 3-4 muaj pasi është shpall në kërkim. Tani, Ermal Beqiri, kriminel i damkosur, njeriu i përdorur nga Edi Rama për të vjedhur 20 milion deklarata tatimore të shqiptarve nga viti 92, gjerë në datën e vjedhjes në vitin 2014. Trull me vendodhjen Green Coast Vlorë, trull me vendodhjen Hoxhatasim Tiranë, ndërtes me trull numër 5 fraksion 3, trull dhe ndërtes numër 38-36 Rolling Hills Tiranë, apartament në Golem Kavaj, jaht, kishte edhe jahtin që e staciononte tek vila qeveritare në Durrës, e staciononte tek vila qeveritare në Vlorë dhe shpesh njoftonin qytetarët që është bërë Rama me jaht. Ai në fakt pas ka qenë jahti i Ermal Beqirit. E lidhte aty se është një port i vogël, një kështu, është një liman i vogël për këto jahtet aty. Ja. Mjet lundrues jaht. Subjekti SS SHPK, subjekti H SHPK, njësi shërbimi në rrugën Çerçistopulli, automjete dhe motomjete si pas regjistrave, të gjitha llogarit bankare në emër të tij dhe subjekteve. I ka ra shkurt këtu skapi, se nuk shkon gjatë. Në ngarkim të personit në hetim janë edhe 2 antarë tjetë grupit kriminal, mungon njëshi. Mungon numri 1. Numri 1 i këtij grupi është Linda Rama. As një fjalë për Armand Frangu. Pengjet nuk janë marrë kryekput për familjen Rama, në mënyrë që askusht mos guxojë t'i përzihet Edi Ramës në kopshtin e tij privat. Kam lexuar para shqiptarëve dokumentin në të cilin Geron Meçe denonconte dhe është i regjistruar Linda Ramën si përcaktuese të fitimit të tendrave në Aksh. Dhe dosja nuk u zhduk si donte Rama. Mbeti është aty, por këtu nuk është bërë asnjë veprim. Delse është gjobit dhe një shtetase shqiptaro-gjermane, po e kanë pa emër, 2 milioni kanë marrë asaj.
2 milion euro. Dhe harrova t'u them, Mirlinda e Gjora e Varfre Rams vetëm në një shishe ka marrë të futura 200.000 euro. Sipas dokumentave. Rishfet. Pra, si që shifni, çdo ditë aferat korruptive të kësaj qeverie janë flagrante. Dhe kjo është një kushtrim i madh për qytetarë shqiptarë. Së fundi, të dashur qytetarë dhe qytetare, çfarë po psoni ju gjatë kësaj krize nafte dhe ekonomike? Dhe çfarë po pson qeveria? Edi Rama dhe qeveria e tij, me bordin e naftës dhe me këto që ka bërë, kanë inkasuar gjerë tani 2.4 miliard lek më shumë nga xhepat tuaj. Kanë marrë nga xhepat tuaj dhe janë paguar si TVSH. Që ju keni paguar si TVSH. Pra, i keni paguar me çmimin e naftës, me çmimin e domateve, me biletat e transportit, dhe po të shiftit të ardhurat nga TVSH-ja janë rritur me 14%. Rritur me 14% për të njëjtën sasi malli. Për shkak të rritjes çmimeve nga kriza, nuk është kompensuar 100 ark asnjë qytetar. Edhe kjo është një motiv për të vazhduar betejën tonë më të motivuar se kur. Faleminderit. Faleminderit mediave, ju lutem na duhet vazhdojmë mbledhjen e grupit me dyert mbyllura. Faleminderit.